Një sasi e vogël lëndë plastike është vendosur në shesh pushimin e një pallati në Pogradec. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 2:30 minuta të mëngjesit të së hënës, midis katit të parë dhe katit të dytë, në afërsitë e banesës së Shtetasit me Ardi Berberi. Dyshohet se pikërisht ky i fundit ka qenë objektivi i lëndës plastike. Fatmirësisht, si pasojë e shpërthimit ka vetëm dëme materiale. Grupi hetimor në ndrejtimin e prokurorisë vjen punën për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes, identifikimin dhe kapjen e autorëve. Merdi Berberi është person me precedent të theksuar kriminal. Ai ka përfituar së fundmi nga amnistia dhe është liruar nga burgu. Ai rezulton i dënuar për armbajtje pa leje, kundërshtim të punonjësve të policisë dhe plagosje rënde kryer me dashje. Gjithashtu Berberi akuzohet edhe si organizator i sulmit me armë zjarri ndaj hotel Volorikës në Pogradec, ngjarje ndodhur në vitin 2020.